Kryeministri Greqis Kyriakos Mitsotakis ka zyrtarizuar listën e kandidatve për deputet në Parlamentin Europian, ku pjesë e kësaj liste është edhe emri Fredi Belerit, kre bashkjaku të zgjedhër të himarës, i cilin do në burg për blerje votash. Beleri nuk është i vetëmi emër shqiptar, pasi një tjetër emër njohur, është a i Piro Dhimës, ish kampionit në pesh ngritje. Pëdëja në këto sfidat të më dha duhet të jetë e fort. Ne jemi partia Europës që e vendosëm dhe mbajmë Greqin në Europë, dhe në mënyrë të qëndrueshme, gjdo dit e afrojmë Europën. Ne po votojmë për një demokraci të re të fort në një Europë që po ndryshon, që mund të bëjmë beteja të mëdha, si që kemi bërë në 5 vitet e fundit, tha Mitsotakis, ndërsa shtoj se Greqia, nga të qenit e një delet të zezë, është sërish në qendrë të zhvillimeve europiane. Ky vendimi Mitsotakis është falenderuar nga vet Fredi Beleri, i cili u shpremjër njohës për vendosin e emri të ti në listën e kandidatve për eurodeputet. Me antë një postimi në rjetet sociale, Beleri po ashtu e falenderon për mbështetjen Mizotakis, që i ka dhënë gjatë kësaj kohë e që a i ndodhet në burg në Shqipri. Beteja i me thot Beleri nuk është personale, por është një betej për shtetin ligjor dhe demokracinë. Krye i zjedur i Himarës kishtë një thjiri edhe për të gjithë qytetarët në Greqi që të mbështesin votën e demokracisë sëre dhe krye ministrin Kiriakos Mitsotakis. Sot, krye ministri Kiriakos Mitsotakis më ofrojë mundësin për të konkuruar për votën e popullit grek në zjedet e Europiane të qershorit të vitit 2024. E falenderoj për këtë, por para së gjithash, e falenderoj për mbërstedin e pak ushtëzuar që më ka dhënë gjatë gjithë këtyre muajve i Burgosur. Beteja ime nuk është personale, është një beteji për shtetin ligjor dhe demokracinë, regullat e së cilës duhet të respektojnë nga të gjithë, është një beteji për vlerat që përfajsojnë për ndimi dhe Europa dhe të cilat duhet të respektojnë nga ata që duan të i bashkojnë familjes e madhe europiane, është një beteji për pjesën më të vuajtur dhe më të pa drejtë e lenizmit minoritetin grek në Shqipëri. Vëlezri dhe motrat e mija që pas dekada shtypje e duan dhe kanë të drejtë e jetojnë të lirë dhe të qetë, pa frikë në një vend që respekton të drejtat, nderin dhe pronën e tyre. I bëj thirje qdo qytetari grek të mbështes votën e demokracisë re, të mbështes kërë që po ndërton me vendosë mëri dhe metodologi, një greqit të fort dhe krenare, thuet në reagimin e Fredi Belerit. Si pas greke, zgjedja e Belerit është një bas personali kërëtarit të partis në pushtet, Kiriakos Mitsotakis, pasi a i dëshiron të dërgoj një mesaj të qartë dhe në të njëjtën ko të rrisë në umrin e votuesve.